Të zdej qa zdej tje? 20 milion, 20 milion. Qaj malin atyreve neve? 20 milion euro për një audit. Edhe rrezik edhe kameraman, nëse që kam i parandin që ata si kanë paguajt si kanë borë opte vetë tani, se sa ta nxjerrin videon e bëjnë tat në Instagram ata atë duan që shive kam gjyruar un videoklipin e njerëz të Donjonit. Që shoqën tatë ti këtu. Gjoj këtë. Ah, ma çish. Këtë mistë, por jo po. Se se diun si funksionon ata jashtë. Un s'kam pa ndajër, un s'kam lejt ndajër me këta. Pushore, pushore, mos ma prish, mo tani llogaritjen. Na duhet një regjisore po. Na regjisore? Po. U regjisori muzikës dhe tek shkruesin kanë paguajtur. O, po thot na duhet një regjisore po ti. Oj, çur. Ty të thëron si regjisore. Gjani të këtu, në e di, unë kam vajt videoklip që njifet shumë e Robi, jo të njifë, se njofë shumë, ona. Edhe kafe, edhe që kam rejtë dhe më kanë të regu, sa vën kjo, sa vën kjo, sa vën kjo. Njëri ka paguit ato tekst shkrusin që ja ka bërë, prapë se prapë gjithmon e bën menageri vetë, menageri shkon menager tjetër. Dreqen e bëjnë të qysh, e blejnë, njërë në ratë parë dhe të me blejnë ato, muzikën. Se muzikën e blejnë ato, tingullin këto, beat. Po nuk e di unë që qënë ato, po unë e di që shtu si funksionojnë. E që ka du t'jasht? Kusho, e blejnë beatin, e blejnë beatin një ero grek, pas ta i e shkrujnë, flasin një menager, njëri e shkrujnë një fjallë, treti një fjallë, titri një fjallë, hajde se e bëjnë teksin, kër i duhet një këngëtar që nuk për ideali një 2-3 fjallë, eftoj një këngëtar tjetër i mashku, që ta din që ka e mërë dhe këshu që bëjt hit i madhë, e paguin atë i thojnë anë i këshu, e bëjnë menager me menager të flasin, se zakonisht rasin menagerin e tanjës me menagerin e tjetër, ata ullën për kafe, diskutojnë qështu, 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 ja bëjnë, ja ju, ja po, e bëjnë hitje, ne i bëjmë klikimet, ata marrin lekët, ne pëse që e më halin atyreve, ja, bëjnë këto loj biti, ne dhe pëse që e më halin atyreve, apo, ja, që fitës është, ne ju pëse që anë i halin atyra, ju e kanë bo keqe, e kanë bo mirë, kusha ka paguite, kusha, ata, pa ta për ditë restorante, këpër që... Ata, ja, kjo është kërë ajo që bëjnë qaku, ja bëjnë sin 1 të këtu, sin 2 të këtu, ja bëjnë sin 3 të këtri, ja bëjnë shumë pritë, kjo nga fëllimi, po, e të... Vule, ja bu një... Qështë, trak... Di regjin krejta unë edhe... Edhe me dronë bilisa... Kjo që të kominjë... Ja... Kjo është pjesa kërë mbaronë, pas taj kërë dalim për kafe. Shpetin qa që kja? Jo. Parët kri, vrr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 r
Ja, bëjnë foto pasaj shumë të rëkshu. Bërnë edhe foto për album që delë në YouTube. Veç për guje marketingin ti. Edhe qash. Na, a muzika keq, a e mirë, kur të ishe 20 milion t'jam bërë dhe qysh. 20 milion, 50 milion. Bëjnë dhe foto në fund për ashtu. Pa guje shëmrejtë me po YouTube. I duhen ca foto të bukra. Hajde, hajde, këngëtar këtu. Na shkepin nga 2-3 foto t'i nxirin për YouTube. Mërmërim. Hajde vërë mo. Edhe një. Po ta bëjmë pak videoklipin më interesant. Jetë, hajde këtu, këtu sipër, se si të forë, ti ullu këtu poshtë. Qashtë, si të forë. Se femra rri pak më këshu ta. Regjisori, në gjithë. Ikvish pak të se përna mëngën. Ajtë s'ka për e. Ja, e nëzirin këtu një YouTube neve ta, një fitum leka. Ajde, qëmë, unë e të këshyri kështu, ti më këshyri kështu. Hajde, bëjmë këtu jojo, bëjmë këtu që të marim klikime. Ti shifë ande, unë shofë këti. Hajde. Ti mbaje profilin këtu, unë këshu. Ue. Si Loredana me muziku, qo, edhe ta një marim klikime, fitojmë leka. E, u kry. Lekë me posë më në tani e zjedhin atë, prit, e zjedhin atë foton tani, e ndreqin me Photoshop, e ndreqin me ngjyra, se plus që bëjnë foto e dunë edhe me Photoshop, se nuk e pranojnë vetën që kështë shumë. Edhe këzoj! Falemdej! Milionera. Edhe bëjnë milionera, që shkjo funkcionojnë? Bëjnë milionat, ku pilani? Kur dollëm i morëm. Pasaj dalim neve, dalim për restorante, që shto dalim një ashtetit, së dini jo. E blej makinën e fundit, blej telefonin e fundit dhe gëzon njëri. Së dini që bën lekt. E prej çik mor. As që dini di belo. Shkoj në atë. Faleminderit shpejt punë. Pasat. Kri, a çela më shela makinën. Ne, makina fundit e hapin makinën aty, po të si. Pa e çela më shela ose spedi. Pa e çela më shela. E çela. Edhe fotën pastaj te lek makinë. Pëtë shpa. Po në ina mrena, a vera, se ko gjaftu? Edhe pas e ulemi me Lamborghini, e ndasëm. Edhe në tashti dalë kënej. Ti
del nga ana tjetër edhe hajde. Edhe i fiton lekët. Edhe u bën, e nisëm. Ngjitet i makina. Sa bukur këtu për jashtë. Po shkojmë. Ku po ikim? Ku dushjet? Përsa ndalim në kërkopamje me malën. A pia po. Hajde mak. Jo, jo, vazhdani ose unë jashtë kanë. Ala po du, ala po du, apo me në dalim shu si VIP, dalim të pi cigare, me i dorë këshu për jashta. Kishe në akina, se. I kishe në bukuroshe këtu, edhe qështu, qështu, edhe u krim. E qa ketu ka zdo për zonë, në fëndi. Qështu të regu që qështë bëhen ato. Kanë, vishë mes në ka zdo për i fillim, vishë qa ketu ka zdo. Po se ishin të logarit lekët, se po thoshin videoklipi, kam argju shumë lekë për videoklipin e Erës edhe Don Gjonit. Unë që është të i bo logaritje. Po, do se që më nga duhet. Po, ku këqa lejka shme ka në gjota, tre kamra kishin përdor? Bu, dhe vesh me në vanin ko, se në kofort në vanin ko. Jo, tre, po ma tre kamra i kishin. E vërtit. Ata i gjenë në ropë të vetë në mikë. Tre kamera, po, që ata, lysur këtë me në vanin ko. I ndrejt që kamerat aty me filtra, me ngjyra, me këto, se dhe kamerat nuk i kishin ka të kësë që shikina neve. Se neve të pak të nga i tregojnë ngjyra të mam. Ata lodhen që Balla shumë mirë jetë, me që nga që këta ma kishin fiksu videoklipin e Erës edhe Don Gjonit. Sa, keni po kështu videoklipin? Po, e pash, ishte në makina jo si pun të këshema dhe, si telefon. Edhe e këshu, po, mirë, ishte bukur, grimi, robat, okej, e di që është funksionojnë gjitha, shumë që sëmë. Shumë, tani shof më shumë për pjesën e që shi bëjt montimet edhe këta, kuptan. Se i dhe i presin, i ndrejqin edhe, po i shifësha mos, kanë bona i gabim e i sen. Edhe me kamrat, okej. Kamrat zmi interesant se kamrat i ndryqin ngjyrat, filtrat e i bëjnë që shtë i dunë ata. Dhe i tjerë një urat. E bëjnë edhe foton me Photoshop.